Zhvillimet aktuale politike që lidhen me ratifikimin e marrëveshjes me Malin e Zi kanë ndikuar që deputetët e Kuvendit të Kosovës të mos i shijojnë pushimet e verës. Pavarësisht se me rregulloret të punës së Kuvendit, deputetët e kanë të drejtën e pushimit nga muaji gusht deri në shtator, si vjet ata nuk po munden të realizojnë këtë të drejtë. Pushimet e deputetëve po vlerësohet se kanë mbetur peng i demarkacionit. Në fakt, ende nuk dihet se kur do të mund të shkojnë në pushime, kjo për shkak se kryesia e Kuvendit akoma nuk ka përcaktuar seancën për ratifikimin e marrëveshjes së demarkacionit me Malin e Zi. Jo zyrtarisht i është thënë televizionit se kjo seancë mund të mbahet me 11 gusht. Vendosja e shes si metodë të pushtetit që marrëveshje të rëndësishme t'i lënë kohën e pushimeve. Zgjim Hyseni nga ky subjekt thotë se kjo është bërë jo rastësisht. Ne mendojmë që kjo është një prej metodave jashtëzakonisht perfide të këtij pushteti totalitar, që çështjet më të rëndësishme për të ardhmen e vendit të trajtohen në kohën kur jeta politike është më pasive në Kosovë, që domethënë kohën e pushimeve ngushtë. Kjo nuk është as pak e rastësishme. Ndërsa Zafir Berisha nga Nisma thotë se çështja e demarkacionit është dashur të ndodhë shumë herë dhe jo në pushim. Megjithatë, ai vlerëson se kur është fjala për vendime të rëndësishme nuk ka rëndësi pushimi. Po besoj se nuk është desht më ardhur në këtë situatë që ka ardhur në Kuvendi, për shkak se çështja e votimit kundër të demarkacionit do kondeshtet me ndodhen qysh para disa muaje e jo me prit tash në ngushtë muajin e pushimeve mu refuzu nga deputetët. E deputeti nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Sali Morina, vlerëson se zhvillimet aktuale në vend kanë bërë që të ndryshohet agjenda e pushimeve. Kryesia e Kuvendit është ajo që vendos se kur deputet me shku në Parlamentin e Kosovës, por normal për shkak zhvillimeve që ka vendi, edhe këto do të jenë dakordu dhe në radhë dakord që qeveria dhe kryesia e Kuvendit do të thotë për agjendën e zhvillimit të reja vendosin ata dhe njëkohësisht janë ata që vendosin se kur më ne çon pushim. Por është e vërtetë që nuk mund të mohohet që njëra prej temave aktuale është edhe çështja e demokracisë. Edhe Time Kadria, i deputete AAK-s, thotë se pushimet janë pezulluar për shkak të marrëveshjes së kufirit me shtetin fqinj. Në fakt me rregullohet Kuvendit, domethënë prej gjysmës gusht edhe java e dytë e shtatorit është një periudhë ku Kuvendi me rregullohet duhet të shkojë në pushim. Po në fakt deri sot ajo nuk është saktuar se ku do të shkojë Kuvendi në pushim, ndoshta është bashkë tema e demarkacionit, e cila pritet të shqyrtohet këto teknikë të tilla me qenë se Siberia ka përshtypur. Projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes për kufirin tashmë është proceduar në Kuvend nga ana e qeverisë. Ditë më parë Kuinti ka mbledhur përfaqësuesit e partive politike për të gjetur një konsenzus rreth kësaj pike, por palët vazhdojnë të jenë me qëndrime të palekundura.